sena lojme to more I bojme vete. Ol sena lojme to more I bojme vete. O preksaj pune. Jo, ja, ma veç pe ushtaj durt. Tanë, ushtrelli pa. Edhe mas babra se ashtu se edhe kur ti lëshojnë mas bazë ashtu se. Jo, jo, durt, veç durt për ushtroj. Jo, bra burrë. Po mu kanë pinë burr me sabah e ndal sot. Ju më çita sot ushtart me nga. Mu shliru kështu mirë. Ju më përgadit atë ran rrap. Me pritse më thon kanë me ardh këtë më vajt e Kosovës sot. Po ani mirë vall, po 3 ditë janë, nuk janë 30 ditë, 3 ditë. Po 1 vjet duhet me punu, 1 vjet duhet me punu. Që me kanë 3 ditë të mira. Pani, vallaj, a thonë gjështë? Vallaj, edhe dje edhe se të bëllë mirë. Po dhe, e... Të kanë zonë drejtë. Edhe... Për me mjellë grunën dhvy në veç, një ditë, apo? A. Për me hongër së në hanë... Një vetë. Një vetë. Një vetë e hanë, po një dimen. A jo, një dimen. Qërë edhe për të kanë zonë baca drejtë. E tha mirë që ta veç, 3 ditë i ka kjo. Po. Për 3 ditë duhet me punu 1 vjetë. Edhe sot ke marifet, edhe dio kon marifet. Faleminder. Edhe sot do kon ajo fare. A kom organizu mirë? Vallaj, mu m'pëlqej. Ani me ma dorën, një herë një jetën tonë, jo, shekër kush thoshtoj të pavaj. Pa, cak ma bre burë dorën një herë një jetën tonë. Po, ani ju vish duhet më kotë knaqën që baca për ju thot mirë, edhe për bulat, a ka ka qef, edhe për të kalëzë edhe dishka. Ku është mas miri, që ke mas miri, kur shku në prekazat. Po, edhe sot, po, edhe i nërmune, edhe sot. Shku më atjenë caba, i në shku herë, në shku në para krejve, i ku marrë do qenë, do kësi sen, i ku më këshyra, ka në i sen. Elbete, në i sen zaj dit, që më gjurë shto? Se s'pillën bacin me fol? Ja, ta shme shkab zaj, masa ne, i ku marrë... Piti që i kini bon, i kini bon. I marrë me dy aftobusa, jo i kini bon, i ku më bon. Me dy aftobusa, vetë ju grasha dy aftobusa. Her njonin, her tjetrin, her njonin, her tjetrin, ushtarët i kim të bu, e ti kum qo atje rap i kum shdryp, ja kum qit numrat, 1, 2, 3, 5, reni kum qit atë. Pimat modhe, ata kret njejt janë. Rap edhe i kum organizu. Kem knapi kafe, këna hongër lokuma, qaj, knoq, muhabet, dhe që atë. Ku është du? Prekaze. Zëtën bashkë kur i kafe, as kur i lakom, jo. Po i një bëllë të rikë, i një shku ka dollë, i një hinja të, e bëgarda për para, e ati fetin vrap mazgarde, edhe ashimi aty ka dalë, edhe ata tjertë e shkuni që unë lullat mirë bëllë, e në najten aty pak ka vorët e vizitu në vorët, e u këthyn ka dalë, as lakuma, as qaj, po pëse vërë po mështin me të thonë para krejtë popullatë e shtu. Qysh më reburi jo, pa e, i pas kanë vajzë. Në na. Mirë mrama popullatë ndërume, mirë se erë të kanari edhe sonë të si zakonishtur në dhe baci, jem këto për misjel të kju lajmet në mënyrën tonë. Nuk e dija në kania ju. Kem të e boj farë mua beti, sa mire ka loj në na, qysh, as nuk rogu me... Dej, qëta shtë e qafë vatën, jo, kesh, jo, qafë në këton, qafë këmu, qafë dytë një tjetër. Jo, bre, ba qa lëfë, po unë nuk i kam i qenë. Bravo. Edhe e presë, një gjysë ditë e presë me mardhë, edhe me mindru do lafe me to, se kom qefë, edhe mi lexon gazeta, edhe kom qefë. Dhe që edhe t'i shka pëtu me dvetë. Se nuk po këthejem pak mrapa në aty, që ato fjallë s'kom qefë me mindru kushë. Ja, s'ti ka një kushë. E po është sot Alfred Mojsiu në Shqipëni. Që vishtë kalzoj diçka? Në prekaz, sot është dita e dytë e manifestimit epopeja UQK-s, manifestim QQ-s gatë 3 ditë, 5, 6 dhe 7. Manifestimi mshilet nesër me natën e zjarreve në qendër të qytetit Skënderaj. Në 15 vjetorin e rënjes, komandanti legjendar Adem Jashari dhe familjes tij, krerët lart shtetënor kanë bërë homazhe tek varrezat e dushmorëve në Prekaz. Oh. Me këtë rast u vlerësua sakrifica e dushmorëve për liri dhe pavarësi të vendit. Gjithashtu është ngrit lart dhe i prej komandanti legjendar Adem Jashari dhe familjes tij. Kryeministri i Kosovës Rnov Tashim Thaçi ka thënë se kanë ardhur në Prekazin legjendar për të nderuar
dhe përkujtu jetën dhe veprën e komandantit legendar Adem Jasharit edhe familjes tij. Çdo rënje është e dhëmshme, por kjo rënje ka qenë ajo që na ka bashku thot popullin e Kosovës, ajo që e ka ngrit në kom gjithë shqiptarët kudo që jetonin edhe që i ka bashku rreth idealit për shlirimin e Kosovës. Etjera, etjera. Po përveç Hashim Thaçit në prekaz zonë edhe Rnof, presidenti i Kosovës Xhaxhaga, edhe ajo ka thonë, është mirë me armin deru këta, o konë kërë parlamentari Basi Jakup, o konë Isa, e në kënë krejtë të burë. E pse, pse vërëve ca lëkti, kërë i ledzove që ato me thonë baca, atë pelqej që kesh ka ledzove me të kalzune. Mirë, që ka menoni jo për këta që e ledzova? Pa mirë marë baca, unë e thash, unë e të kalzova, unë nuk jam për me përgjo, unë jam me bashku popullin, edhe bëllë mirë pas e ato në dashimi, imi për bashkime, imi gnajda, edhe promë këmë kalzu, kur na, me bo mu bo bashkë, dim mu bo bashkë, dim me konë mire, dim me punu, edhe nuk ka kur gjotë keqë, aty jënë shku, mirë balë, e që aty pa më ka me të hatri për të kalzaj drejtë, vetë no, pak, se nuk kem nevojnë ashtu, pa aty duhet me shku, zë familje shaj, duhet me hi, i kanë problemet e veta, i kanë të lëshet e veta, ka punojnë jënë balë, ka mundohën jënë balë, nuk, qërë, të mire s'kesh nuk duhet me i thunë. Bravo. Bravo, babas. Faleminderit shumë. Faleminderit. Nëse na tjerë. Vallai bash shansin i ka bënë. A vetëm vetëm çu po ma bë faleminderit. Edhe çipi çoç atë gjesh noft, ai rnoft, ky rnoft, ky. Jo ke Isa, s'ke Isa. Kurxhon, kurxhon, ha. Po jo brabur po me unë ku të kam mirë, diçka mirë. Po jo marr atash dol dole ke Isa, po ani madha Isa duhet më. Normalisht më krejt ke marrë burr. Unë të kallzova thash ke ke presidentja, kryeministri, kryeparlamentari Isa, rnofti Isa Mustafa, kaq. Çfarë të keqe ka kjo? Unë të veta për Alfred Mojsin. E, për Alfredin tash ta kallzoj. Kallzom se unë çaty edhe ken vallaj do burra, ken pasha zotë, ke vesh ken. Jo. Kem rënë ajo. Po po, e tani e kam organizu. Edhe aty ke mirë. Ai tash po. Sallt kuçe. Ha. Te se tu. Se di un sallt kuçe atë verdh dhe çpet kallzoj drejt. Ku a ke kuç krej? Çashtu i thoj. Me 1 minutë heshtje. Në nderim të veprës dëshmorëve të rënë për liri të vendit në Prishtinë. Sot u mbajt Akademia për kujtimore për nder të veprës heroike të komandantit legendar Adem Jashari dhe dëshmorëve tjerë. Në fjallën e ti në këto akademi për kujtimore, Rnuf të ashtë më thot që tha se 15 vjetë më parë, një ngjarje madhështore originale dhe pa përsërreqme hyrë në historinë e Kosovës, shqiptarve edhe të krejt botës. Përveç tjerash, fjallë, fjallim, impozant, shumë interesant, ka thonë edhe ish presidenti i Shqipërisë. Ka thonë si gjyqin e fjalës ja komarvesh, apo vetëm të ka. Semër se ke marrësh. Po falkesin në hund, që është nuk më është. Unë ka dalë pa në pa lyrë te këto. Po ani do. Vet fol çashtë ushtarak është ai. Ti nevojë më thon gadit, u gadit është. Apo do më ta përkthysha ka thonë. Po pse po thu ka fol interesant ka fol, po ka fol interesant, foli mirë bën. I lexoj ke letrat, i kish pasi dëng letrat që ka. Apo kujtoj se ka pa baca, ni dëng letrat që ka, po të kalzoj drejt e preksha ka herët. Fisnikën të me ka të zëmash, ha ka thët... Nuk e mërshë vesh, ha? Nuk e krejt tana se mërshë vesh. Ski nevoj me mërshë vesh. A ju shtarak është? Shka ka thonë që kjo interesant. Ha se së përdu me... Për bashkë përdu me të nëjtë. Mirë, me tri lafe du me të kalzu. Tha, nuk e vërtet, tha që na, në Shqipni, tha nuk e na thonë për Kosovë, për Kosovë. Kallëzoj diçka se ti se mon men, unë e moj men, kërë o kaj. Jo, veç president. Se mon men. Tha në luftën nacional shqirimtare, kërë o kaj. 45. General o kaj në kërë. Për krejt marë punë gjerat i ka bo, kërë, i ka pa vizatu edhe në kërë shatë, ka pa hetu në verë që gati, ka pa hetu që jo vizatim e mishtim bërë krejt. E, ani, ani... Po, hajtash se, kvis për du me të kallëzu ty që e di, unë, okej. Tha dhe natë vakt, tha, e bëj shumë laf, tha me shukët met, tha nështë ta dikuj pi uve nuk ju duket, për një me kjo, tha për na këna bo laf që ka bohët me Kosovën, në atë vakt. Plus asaj, plus asaj, tha si thmi, në shkollë, tha ku shkoj shumë, e kënoj shumë... Kosovë, ja bre, drugjetita. Kosovë, që mëri, jetën e japën për ty. Paj vallohi, në atë ko, me avdojnë bashkë krejt dy janë, po... He, he, që shtu ka tha njeri? Pa mirë, daj, tha... Tjetra, e, që ta s'mun është me malivrit. Tha, në vitin 2004, tha më gardë një kërkes, familjes Jashari me avjapë në shtetsin. Qka javë mërmanja juve, tha që këmbo? Tha bonë si presidenti Republikës Shqipnisë, s'ko mujtë tha me duru familje e shori me dalë në Evropë me pasaportat sërbisë. Me një herë tha e këmë dhe atër. Se s'po kalëzën që tha Ramush Haradinaj më ka qush kresen, edhe kur më ka qush kresen Ramush Haradinaj, unë e thë qka ju mërmendja tha që këmë bo, unë e tha me një herë tha e këmë dhe. E, pa tja e konë qatë e? Qësh ma e konë qatë e, po ku së baca marë? Po ku marë nuk o baca, po baca bashkë gjithë ku? Ja, dhe pse po më shtim pra mi thuj fëlqito, ne? Masa ne kanë kënu edhe himni mirë, po ata
Filharmonia është kanë ata po gënojnë mirë bash. Vallahi. Prajt po gënojnë. Cilin hymnë këtu? Kosovës më vonë. Pasha zotën asni fjalë këtu s'e kanë. Vish në pasin bu... Pa, himni jo në është dhe... Vish me buzë më shenë në pasin kënu, a e që dërgjo. A, që armarë, së e kërë gjojit. Jo, bre. Ishë presidenti Shqipnis, Rënoft Alfred Mojësiu, tha se epopeja dhe mjashari tregoj se Shqiptarët janë gatë shumë të sakrifikohen për liri. Në emën familjes, Jashari ka full nipja dhe mjasharit Bekim Jashari. A, basa dhe shumë. Allah, ma përqim pëlqej, qërëse për të basa. Po, le që foli mirë. E leci tha na duhet mu bashkue, na duhet tha dim edhe mu bashku dim krejt, pa i vallaj kish i ati djali, mashallah i ko. Unë nuk e kam, qërë baca, edhe njerët kom thonë, ku të shë mirë është mirë, ku të shë keq o keq. Nuk po mundë të baca mu lakutash me tana këto vjetë, me tana këto sanë, jo, ne, ke bondo, ja, pa nuk po mojë thëmë, keqës të mirë, bra burras të mirës të keqë, e dula i djali ka dole, e pa asë një lapës, asë një fletore, asë një sanë, e i faliminderoj ata burra, e ato burnesha që ishin aty, e tha, e falimderoj edhe Alfred Mojësiun, i tha falimderoj si ardh, e bofshajr, e hini ka dal, pa i pasha zotën baca u knesh, pa që asit djemë s'këftyrë. A, edhe anive shka tha, a i nuk foli feo. Poplit shqiptarë tha i do të mu bashku. Tha sa në që pëndodhin, Macedoni e shumë, me qëllime tha politike tha. Bravo, bre Bekim, ja, bravo! Ja, ja përmeni, edhe ma Lëmëzi, edhe Macedoni... Na tha kësaj di? Po këtu imi tha. Kësaj? Jo, pa kalëzaj. Nisan nuk u mërë mirë, bre bat. Qa u bo, bre? Bat si Jakub ku shkoj? Aty në kull. Po, shkoj. A di shaj tha një fati? Shaj tha, bre? Tha drenica ma ka lauk, tha tash me duga gjenjë më bo. Po, që shtoj, tha më somë qërë. Loj, po, s'ko qërë më zbë kësi dalim është se pasha zotin ku shkojnë për kazëm, do këtë që jëmë Glozanë. E, po qërë, e. Edhe, po të kazë, ku shkojnë Glozanë në Deçanë, do këtë që jëmë bashkë në për kazëm. Edhe, ku shkojnë atjem, do këtë që jëmë atjem Gjilanëm, do këtë, pa, se Kosova është dhe vogër. Nuk merë mirë. Se marë nuk e. Ka marketing. Mobileria Vivere. We are different. Është koha për një universitet më ndryshe, më ndryshe, më ndryshe. Është koha e juaj. Quaterm në partneritet me Oricon Group, ekskluzivisht sjell firmat më kualitative europiane, ofron produkte për ngroje qendrore si kaldaja me dru naft dhe pelet, bojlera të kombinuar me 5 vite garancion, gypa Aloplast, kolektor e të tjerë, produkte për ujësjellës nga firma Sanipec dhe George Fisher me 30 vite garancion, si dhe MEPA me risinë e saj, fontanat për WC me 10 vite garancion, produkte për kanalizim nga firma Geberit dhe Valsit. Ne ju bëjmë ofertën, jeni ju ata që bëni zgjedhjen. Tashmë me objektin e ri modern tek Izhito Prometi Gjakov. Quaterm, partneri juaj për cilësi. Yeah.
Qevjen aga si shërbeti omel Si amoreti shpia dridhë dhe kalët veni Jo ma mirë nuk kak si seni Tanat mirë ati kom veti Jën produkti këti shtetin me arana Në autobana blejsa du se kejti kona Kësajtëm zhjojnë pashas qatë non Numër një gjithë kom e kon Ti ma të mirën në shiove Jën prej kënej prodhim Kosove Kazë drejta pët pëlqen Lyp ku du se m'kish do vene Donë e shmon kur te provane Ma me kur gjo nuk kom dron hiq Amoreti të fola bo, të fola boci, mirë, me ën, apo, me ën. Ënjat, leja aty, aj lektori që din me shkru ato, ti qetë ku donë. Vecë për një atërë që aty, që s'po dita shanë, ënjë asështë. Ha? Ani, të fola, kis, poq. Ma vërë, mas më të ma vërë, ka këto, kis, poq. Ani dhe, amë the vetë mja shkru. Ani dhe mirë bëllë, pa ta këthej, na nëroj, na respektoj, nëroj popullar. Ja, me nga këtë kështu në pjesën e dytë të kanarit, por me sjell të kjo disa lajme tjera. Alla, bas, ku po kena me u thu që është ullëti me zyrtare largë. Po knaqë. Se fa, për ta morëm sa ba, ka një asi konfleksat që piha te. Ja, na, si s'kena va. Na, ka i qokë bukë me më ladë. Rap. Kena pas më shku largë kësat me ashen. Po, a ndorë... Në presidencë. Ndorë për mërë një. Në presidencë kena shku. U, ko ke kanë këpukut, bre. Normalisht, mërë burë, mas pari i këna qu... Pe qeverinë president. Po, dhe? Ko ke kanë këpukut, bre, po lërë fërë. Po? I këna qu qëtë, me kontrolua të venin, me marë rejër, a ka najkush në isen, a ka shni najkush në isen. A një atë gjëtë gjumë? Ja, dy parfima. Jo, mërë poshë, zë po të... A të një qënë president, që është grua, jo që... E, pa përshë ata, se u alarmuna dhe qëtë. Alla ile. Po tani, kure morën vesh që burë shteta se jonë është gru shteta se jonë, ja, u shlirun. Ani, apo më kalëzën, bra, pëse përshko në ashimi që aty bashkëper? Këna pos të kemë zyrtar. Ani, dhe të kemë zyrtar, po, a thu bashkëper nga përshko në me vetë, në isa nga vishë. Mi kalëzu. Rënovë, të ashim thotë që sot e ka informu Rënovë Gjagjogën. He, bacë. Prezidentja Republikës Kosovës, ati vete Gjagjoga priti sot në të kemë zyrtar. Kryeministrin Rënovë Tashim Thaçi, i cili e informoi për rrjedhën e takimit që u zhvillu në Bruksel në kuadër të dialogut për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet dy shteteve. Allah ila, atë thamë bre dishka. Falu e. Qyshu bre, bace a lokë për dinë, asë mirë. Këta së kur me pakon artista për burë i fort. A po, unë e imësaj, unë edhe Fadil Hysa. Në me. Unë edhe Fadil i kem që të punë. Po ka zomarë burë i fort. Qysh, po qohet aty ka dole, pi thot kamera, pi thot gazetarve, nga njerëzim ka do më shku, mi kalzu ati fedi që akon bu ati. A, beson me baca lëksi. Une, po tham, a, thua, din kjo popullat, që kjo vi që ka shkan mi thonë, po qysh i ati kje, sa t'jen gazetar që aty kishë pi kalzu në pizgat dorën ka dole, si të shkojnë gazetar të qërat e fetrerat. Hej, mos bëjt në ajsan të banë vetë mu. Qaj e dy thonë, ma pa bacen, po dërimi ma shru. Ma bra, mure. Qëre, A në nështë, hajtë, hajtë. Nuk va në shto. Mirë, hoxën, ha, po largë e këmë që u. Ministrin e punëve t'jashme. O, se kom pa që do ditë, hiqë, dhe nuk im ka e shohë, hiqë marë që do ditë. Në Antigua edhe Barbuda. A, po da i kanë me në nëngjofë, që ato dyja, që shëpa të nëmin? Antigua edhe Barbuda. Ministri punëve t'jashme i Republikës Kosovës Enver Hoxaj, dhe, ka fillu një vizit në shtetet ndryshme të Amerikës Qendrore dhe Latine, bac. Gjatë vizites në këtë kontinent, Ministri Hoxhaj ka qëndru në Antigua dhe Barbuda, ku është prit me një takim të veçantë nga Kryeministri i këtij shtetit, Winston Spencer, shok jam jo. Futi bardha. Ku? Bardhokan. Me këtë rast, Ministri Hoxhaj, që ja pas ka qu, vallaj, ja ka dorzu vetë ati kërkesën, ja ku më shkru në kërkesën për njohje, se ja vë digjuhën atyune. Po ma morë mene, si së bashkë lërgë, bashkë që atje me shku, me përqetashku, Edhe be ka bon në Zotin Kur'an ai. Ka thon shumë shpejt ka me kryer këtë punë. Veç ti. Jo morë se çel bota gojën, po mos se unë tutna që po bëj ndaj skandall apo po ma shësherrin kush po i se çel bota gojën zotin. Po nëse ti edhe me dash ta Antigua Barbuda. Jo, si audi jam në nis, jo s'mo e thon më zë, jo pa më zë. Edhe në thosha e thëm dallashe se marrin. Se marrin vesh ashtu. Jo, Uji flan, armiku s'flan. Armiku s'flan.
Jo, në deshta me ta bodhajt vetë, e pava, aj Hasan Përteni, dishka e zhjidnu, aj për qëtoj... Për kundër korupcionit, po, e fort ta bacaj. Alloj, bacalo, kur e përmende në verin, aj në verin ka për të parallë një selimin këtu. Jo, se ka për të parallë, sa vend se ka. Jo, sa vend, që shkajnë, Petrit. Petriti, po. Alloj, jo mi edhnu se për të kalëzaj drejt. I kishë qu, la, letër, Hashim Kaqit, ju kishë qu letër, në verhojtës, pa i ka qëllu lërë. I kishë donë me ma hek për 2 dakika këtë Petrit Selimin. Pse mi hek? Ta mi hek Petrit Selimin, tha se në dy firma private, po qëtë kene në nshkrimi. E këmë bo mu ha vetë, me thamë, më ka thirë me herë Petriti. A ne? Ba, si t'ju vjen të dera. E ma gjojnë numrin, ma gjojnë e me këqy. Ja, tha, dhjetorë, tha i këmë fshi. S'kam tha ku gjema. Në me? Rëndasht. Alarmi rrej shumë, ta. Mi thonë Hasanit, mi kalzu Hasanit, mi kalzu. Po, Hasan! A të sa nejë sërë të akoj? Në qëtoj në zyrë kërë ministrë të ka zyrë. Më sta merë djali në përgoj, e djali vëllaj, për mundohet, e djali me punu, edhe i di farë ka blushani, bashkë si e në veri, si aj, si kritë qajo masab, qajo farë strukturë njësaj, si njësaj, po. Këtë jam me livon të me. E, mëre, bac. Rënoft, Ramosh Haradina, i bac. Alloj, rënoft, rënoft. Ngo që ka thonë sënë. A pëshe bre bac që kanë politika. A të këmë thonë bre bac, politika anë të kalëzën edhe stajep. Të kalëzën apet, apet stajep, dikur vesh të merë pa vetë heq. Qërë, qërë, qërë që ka pëthët? Që ka thonë, ma, e? A thëjke, du me hi me bon bashkë me hapë. Po, po, po. A ka thonë? Po, ma, e? Rënë në shkon. Se? Montaj në shkon. Mara Montaj? Ramosh Haradina i rënoft, thët. Aleonca për Ardëmërinë e Kosovës synon partner koalicioni për qeverisjet vendit përveç PDK-s. Ka thon me krej, botën e Kosovës, me ketë parti tjera botës në Kosovës. Sët. Valoj të kënëroj fjallë, se valoj bëca e ka një edhe qërë këtë mërë tjetë. Kështu u shpreh sët, rënoft, Ramosh Haradinaj, gjatë adherimit mbi 43-ve në këtë parti. Asha zotën i ka thot thot që nga i sandë edhe nuk i ka dalë që ashtë, o idhnu. Po idhnu, po të kalëzën baca o idhnu. Jo, politika se ka me idhnime. Po jo, po idhnu, se ka durue, ka durue, ka durue, një herë, dyje, trije, të botem më bo. Pas, në politikë nuk është që ka thuhet, asë që shë njënde, është që shë menojnë politikonat. A nja nuk e din këta, a nuk e dira mushi që që ashtu është da? Jo, a di shka thaj, unë e tha nuk më thonë kërë kështo, tha mediat më kanë pështjelë. Vetë mërë e thasët, shokë e thamë në e. Kalëzaj drejtë, e pava dhe vlau në Ramushit, ta utin e pava aty, dishka falken dhe të këtë, dishka ishkon si mësafer. Hishë fërt, vesh, kërë nisha ato aty i folë, të ishe, është gumë, gumë, ashim thasim. Po thua? Pa, Allah, e pa, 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 stipë se po lujnë, ka së farë. E, nesë, du me të kalëzun dishka mërë, vatë. Se, pi përmeni ka njerë do shokë me shokë ngushë që i kam. He, mërë bashkë ka përshujti nga zetë sëtë. Kur të mërë menja që kavalerja e këtë qeverisë? Vështë të më një emën? Jo, pëj një emën të kësha thonë, po për tukë nga që pikaboj se dyjon kavalerja. Po njo, po thotë, kavalerja e qeverisë, njo. Qeverisë? Po. Bashë e qeverisë? Bashë, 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 bashë. E di? Jo, ma nuk... E di? Thuje bre? Ja, s'pe thamë, ju marrë s'pe... Po s'pe dishe, bra. Unë e menova që edita, edite ti, për mene. Kur është fjallat e ufshimi, bas, për me hongër, me rrasë. Asë njëherë nuk i thujnë jo. Ministra, zavendës ministra e këshiltarë të qeverisë të Kosovës, kanë dëshmu se janë gjendje në gjdo muj me shmenzu deri centin e funit për drejka e darka. Fyti o vloj detit, ngongo. Ma dje... Në shumë raste kanë të ikalu gjdo limit caktume me legjë për me hongër e me pi sëmë më shumë që tjetë e mundën. Ngoje, raportet financiare të regojnë se shumë ministra zyrtar tjertë lartë përveç që i kanë të ikalu shumë fesh në ormat bacë e leju me të shpenzimev edhe i kanë kurdis fakturat shkru në gazeta tribuna. Jo, marrë shumë. Ngoje, më sumë beso është mund le të zo gazeta. Ata që mirë, mirë, mirë e ki, ha që kanë vynë që kja. Kjo, bacë, si pas njëzve të financave, i bjenë se ata në marveshje me kompanit hoteliere ku kanë hongër, kanë nënshkru faktura false, ndërso parat i kanë marrë cash. Zhap! Që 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 i bje kjo me ta thjeshtësu? I hanë bas 5 që bau pa i sulti ash, i merë paret për këngjë. Po më marrë basë, po baca, po përdojnë milion matë basë në krejtë. Bashta jam një jam qëtash. A më do të kalëzu? Hajde. Ministja e integrimeve Vlora Qitaku Rënoft
Ja. Është shpenzuesja më e madhe e buxhetit të shtetit për drita e dorga. Ja. Në vitin 2011 ka shpenzuar 4 herë më shumë se ç'i lejohet me ligj. Qitonku në vitin 2019 vac, veç për drejka e dorga zyrtare, i ka hongër 20.000 euro. Valoj. 570. Valoj, bacalok, mikëshyr, kështu bëllë likësht për rinë. Po ku i ka quta në ato, marë batë, edhe valoj, vishtu ju kesh rinë, nuk nasë. 21.517 euro. Edhe pse me legji ka pas veç 6.000. Për dalim nga kjo, Zavenc Kryeministri Kuqi, i drejtësisë o kjo, brana një viti batë, rosh e kumë la 13.079 euro. Hajra dinja. Valoj, bëlli me që mështë e dënë botë sa fërdis, ma vërta në ato parë ardhemi a gjithë. Libra vlore. Bravo, bre, bravo! Po, libra vlore, në dhe vlora ka herë se për i ka të mësafir, se është... Ministrja... Në në barë për të pak për integrime, a është për integrime vlora. Qëto... Në fond të net i kalëzaj pëse i haqë në gjithë. Hajtë. Ministrja Mimoza Kusari Lila... Për që ta kujtova, për të kalëzaj të për që ta kujtova. Ja bekja, si pa, kjo është e zoja. 5.654 E i bën me laps. E mërë e bac. Ja. Pa që ta shumë rënë mënë. Po i vlorë, pak pas ka argjit. Po i mirë mërë e bac, po ku ti vinë ata delegacionet, kjo është që bapa mi u qita. Jo, mërë që farë, mërë, po që farë që bapa, po duhet 3-4 loj salat në është mundru, aty për aty. Jo, mërë, ajtë ti të folin shka të donë këta. Po bash. Argjit 25.030. Po pune mëllë. A ku loret ku t'ja qënë, nuk ja qënë një fitil të vëcën, jo të mahëmet janë zonë frimet. 200 euro ja kullore. Bravo. Na janë baca edhe diçka për skuq për përmend na kullore ti më ka do mahin ver kësmet edhe do me do perime me do atë janë bera në po shkoj na të... na do të më pas banonën jo banonën rrot jo, të mëve rap ku ti aqet për para me me knaut po çashtu han edhe jashtë çysh han jashtë çashtu edhe mëna ai për bas me skadë skadë bravo bre bravo Malam jam krenoj Jam krenar që jam qytetari i Kosovës. Ma brava se s'm ka hije mu. Valla im kishti i fel, tash me full shka han këta. Libra i që ty në pol, tanë shka dun. Ani margoja ju vë është fut janë i dinamit dosi. Jo, ma shfar, 20... Ku ka dinamit 21.507 motajra? Jo, s'ka, jo, ma lirë. Jo, ma shfar, ka 3 leqe, 5 leqe, 7 mot leqe. Kthemi pas marketingut. Shërbeti omël si amoreti Shpia drilë dhe kallët veni Jo më mirë nuk kaksin seni Tonat mirë ati kom veti Jëm produkti këti shteti me arana Në autobana blejsa du se kejti kona Kësajtëm gjëm pa shas qatë non Numër një gjithë ko me kon Ti më të mirën në shiove Jëm prej kënej prodhim Kosove Kallë dhe drejta pët pëlqen Lyp ku du se m'kish do vene Donë e shmon kur të provone Ma me ku gjë nuk këm dronë hiq Amoreti Kuater në partneritet me Oricon Group, ekskluzivisht sjell firmat më kualitative europiane. Ofron produkte për ngroje qendrore si kaldaja me dru naft dhe pelet, bojlera të kombinuar me 5 vite garancion, gypa Aloplast, kolektor e të tjerë. Produkte për ujësjellës nga firma Sanipec dhe George Fisher me 30 vite garancion, si dhe MEPA me risin e saj, fontanat për WC me 10 vite garancion. Produkte për kanalizim nga firma Geberit dhe Valsir. Ne ju bëjmë ofertën, jeni ju ata që bëni zgjedhjen. Tashmë me objektin e ri modern tek Izhito Prometi Gjakov. Kuatern, partneri juaj për cilësi. Don't want
është koha për një universitet më ndryshe, më ndryshe, më ndryshe. Është koha e juaj. Mobileria Vivere. We are different. Se po më thoti, as po të qesin gazetat, apo qesin qeku më basan qitë. Me fotografit ma dhe sa vet. Ne me. Qe? Ane po kom qeve, loj, se ti bëllë bëll rallë dhele aty së qërës. Yeah. Qe ku kom dalë të kesh këto në qësh? Jo, loj, ti që aty s'je. Qëre mirë, mare ti s'je. Va, loj, jom ka e këshyri i bëllë mirë edhe va, loj, jom arpa ti se ki kryt qajtë madhë. Jo, zhoti në rrë. Unë e mërë jam po montajsh është gja? Që da montajsh marë? Kusht e mërë menjës, jo? Po e pasha zhoti në koftë, kusht, në koftë, kusht, që aty në qatë fotografi është, hashim thasi. Që? Ma më galzo mu ti. Ka dalë se gabim, Që gabe. Po ja. Që gja shimja, po? Po, qaj vet. Që gja fisnikja, kushta mërmenja që? E, ta s'pinja, ta nuk pe dija, ta s'u pas nga pa kurra. A po në me të kalzo? Kalzo ma. Për pare ju shkojshin në Polonije, ka hmas. Po. Ta shkoj në Bruxell. Se marrë në Polonije, qa pi përzin Polonije në Bruxell? Ngojmë, ta shpëngojmë të kalzoj që kanë shkru. Tho që dashurohet në përkëthysen e Dacicit. Bravo, Shep! Dhe marrë... E pas konfitu, bërë! Dhe marrë, dhe marrë... Që e ku përshku në gazeta? Që tha që... Ajo me kun, ajo po, a tha që... Jo marrë... Edhe një margaritar në rrë të rrëvës, e kanë nxjerë media serbe lidhur me kryeministrin e Kosovës. O, ham shorë, o kë... Hashem tha që... Edhe takime që po zhvillohen në Bruxell, bashkë me atë mutin e tyne. Në gëmë që shkru. Si pas gazetes kurier, kryeministri tha që gjatë bisedimev të vështira, me homologun e ti, është relaksu të jakëqyur bac për këthysen e ati. Këta ma bërë edhe jarë vishë të asho, po është zotë. Në që njëresh, 2 metra e modhe është bac. Një qërë bërë baca lëkë, aj, ma shala, i kofta dhe jako ka betë, dhe qërë që për të thamë, po s'ka faj marë ajo, po që që farë djallë, jo, kë, po i valoj po duke në televizor. Valoj ashtë i qarë. Dhe që am i edhe i parë sytë asho, edhe barë një goti, edhe i malë, edhe kravatën e mirë. Edhe po i diset mirë, e po ti vjerë a livon, që ka po i vjerë a livon? Po ti bën ato flokë, s'ka fajës. E martu në koka. Jo, ma i shumë. Tijana Vasilijevic Damjanovi, o është, e martu në koka, është. Marë i që se, i marë se po të delë të lëshe me ta, po është alojnë ashem. I që dy në. Po në madhe dhe kështë e martu në me lumnin. Kush? Hosha, edhe ko djallin. Ma marë... Bravo, bravo, është, bravo. Një nushë shumë e konë kur t'i bëjsh, Pashallajnë. 200 km ki drejt me hongër. Ma se më shte bra farën që gjëto mu abete se s'pa ka mas qef. Lebra mas flesë bre burri dhe vle poshë, zotën e që. I që bre... Një e vishë të galzit shka. Ja, ishë më se më galzit shka. Si pas kësaj gazdejt e thot që në takimin 4 orë, bat ko ka knosht e këqyrë. Të po thot, lam një goja si u shrejke. Ani a kam i këqyrë dhe qizin, thafshin krejta. A kam i këqyrë dhe qizin, pa e kanë një mëta. Po me si a doj sytë hisë mara, petë qitë shkoj. Ashtë, punë është, ashtë. Ma bra rrë është, ma bra bashkë. Punë për Kosovën, ashtë, bravo, rënovë të ashtë më thaqë. Ja, rrë, bra basë, ratë, pashtë. Ajë, natën e mire bofshi që është në zesë, tash. Natën e mire bofshi, shijem kësë me. Që kjo ajo që të isha në me qene me donë që ja ka kalzu. Që ja ka kalzu drejt. Hajtë letash, më thuju natën e mire. Shijem i nesër. Shai pune
vetën ka e nare O, se I qërë si ma vau loj, medin ka e nare